Yeah, you're absolutely right. For example, keni plotësisht të drejtë. Back in 2008, që fëse I këthemi vitit 2008, gjatë samitit të Bukureshtit, kundër nesh, vuri vetën Greqia, kryeministri aso kohë, Karamanliu, dhe ministria e punëve të jashtme Dora Bakojanis. We didn't want it, to change our ne constitutional name. Nuk donim të ndryshonim emrin ton kushtetues. Por për mendimin tim, modest, gabimi I madh ishte kur delegacioni u kthye në vend. And one, I would rather said, not good process of administration. Nuk e nisi mirë të gjitha proceset e tjera në vend. Këto procesa ju dhanë grekërve një justifikim për sjelljen e tyre. Ne duhet të tregohemi inteligjente tani dhe të mos u japim në justifikime bullgarëve. Prandaj themi që të përqendrohemi tek vetvetja, të përmirësojmë shoqërinë, kapacitetet e institucioneve. Dhe kjo do të jetë përgjigje. Në qoftë se ne rrisim ekonomikisht, ndjes zoti Mickoski, eksakt këtë që po thoni ju që duhet të bëjë Maqedonia e Veriut me Bullgarët, këtë gjë bëri kryeministri Grevski me Grekët. Vendosi të merri me problemet e brendshme të Maqedonisë dhe ju dha kohë grekëve. A mos ndoshta ajo çfarë ju po ofroni apo propozoni në raport me Bullgarinë është e njëjta gjë që bëri Grevski me Greqinë? No, that's why I said antiquization was a jo, prandaj thash që lëvizja jonë ishte një lëvizje e gabuar dhe kjo u dha grekërve një mundësi për sjelljen e tyre. Prandaj po them të përqendrohemi tek problemet e vërteta dhe tek çështjet e vërteta të cilat lidhen me qytetarët e vendit. Në qoftë se ne kemi mirë ekonomi, shërbimin shëndetësor, arsimin. Në qoftë se ne jemi ndër vendet më të mira evropiane që lufton krimin dhe korrupsionin, në qoftë se ne zbatojmë ligjet, më besoni se burokratët e Brukselit dhe vendet e Bashkimit Evropian do të ushtrojnë më tepër presion ndaj Bullgarisë që të bëj disa hapa mbrapa, të tërhiqet dhe të mund të nisim procesin e negocimit. Dhe ne do të jemi ai fëmija I preferuar në klasë. Ne sot nuk kemi fëmija apo nxënës I preferuar në klasë.